Zbesojtë keni po në esenë si kjo. Ja pra kështu është zgjedhja e ushtarëve në Indi. Persona që dojnë të hyjnë në ushtri duhet që me kalu testin e gjatësisë. Siç po shihni edhe në këtë video, aty është një vijë e bardhë që personat duhen me qenë më të gjatë se ajo vijë aty. Përndryshe ti nuk mund të bësh një ushtar. Mirë, po shikoni tani këtë personin që nuk e kalon. Muj me thënë se është momenti më i dëshpërum në jetën e tij. Çfarë fati? Kjo është një liç shumë i çuditshëm tek ata. Mirë, po më tregoni sa kishit mujt ju me kalu qatë test.